Dehani, këto vite dhe fundit kanë qenë vërtet vite shumë të rëndësishme për karjerën time, kanë qenë vite shumë vështira për gjithë nga ne që ishim pjesë e kësaj gjurëldije financiare të paparë në iherë. Me gjatë ka qenë një shkollë e madhe. Dhe kur diskutojmë i disë nesh, temi që a njëra më mirë që ndodhi sot, se mund ishte me vështirë nesër. Me gjatë të sot, ju garantoj që nuk do flasë për krizën, dhe përmënd shkurt, as i vetëm për dhënë optimizëm, sepse dekani e plotësoj më së miri, dhe sot jam i liruar nga emocionet e problematikës krizës. Unë jam i lumtur sonte, i onoruar, sepse po shoh me sytë e mi realizimin e një ëndre të madhe dhe sinqerisht më ndjehet me rrëqet e trupi, të njërit nga shokëve të mi më të mirë të fëminisë, i miku tim të vjetër, që kujtojmë shpesh, Mojt, si që thonim ne, nga jërë dhe Grami, një vizionarit madhë, një shoku mjaftë mirë, një politikani dhe një akademiku të prerë, që kur dhe kur s'kishe kohë, mas ditë dhe thonë të edhishke, kalujme nga biblioteka se dhe me atë qante dhe madhe bëj kafe, të mbyste në filozofi. Ky ishte Moj, i cili së fundi realizoj dhe këtë ëndër të bukur, gramozi një njëri i paparashikushëm, antikonformisti të rëbuar, që me rebelimin e ti vetëm moza dinte të meresh, një grua e hekurt, që nuk e mendojnë do të kujtimin e gramozit pa mozën. Kështu që dhe njëherë jam i lumtur që jam sotu për të parë realizimin e kësaj ëndre dhe sinqerisht, kur shof ftyrat tuaja sot, që i ka rënë gjithë dhe një nuri bukur, që rezaton mirësi, jam shumë i kënaqur. Mendoj që gjithë ne që jemi këtu në podium, do donim të ndroheni me ju sot. Për ta bërë më të qartë punën që bëj unë, do t'ju tregoj një ndodhi të vërtet. Një banker qendror, diku në radh për të kryer ca shërbime të tij, qëllon afër me një grua. Si zakonisht gratë janë pak kurioze. Dhe mbas e pat veshur në ngjyra të errta, mjaft serioz për vendin, i tha: "M'falni zotëri, ç'a punë bën ju?" Ai nxori kuletën, nxori një kartonedh dhe tha: "Ne prodhojmë këto." Ajo e pa habitur, i tha: "Prodhoni këto," tha. "Po mund të prodhoni sa të doni," tha. "Po," tha kjo, "po nuk duam." Kështu që puna jonë është që ne mund të prodhojmë sa të duam, makina është gati, po nuk duam të prodhojmë. Megjithatë, e vështirë është gjesh bilancin sa duan e sa nuk duan. Kështu që besoj që ato që kemi bërë në shkollë, do ju ndihmojnë të bëni një zgjedhje ndoshta nesër, do vinin në vendin tonë dhe do jemi të lumtur shumë që ju të vini tek ne. Banka e Shqipërisë tashmë ka ofruar çmimet guvernatorit për juve. Kemi pedagog të stafin tonë dhe jemi shumë do thoja të lumtur që vërtet shohim një nga universitetet më prestigjioze të jetë aktive në jetën akademike dhe më gjerë të vendit. Shoh bankier sot të bankave tregtare, pjesëmarrës dhe shoh optimizëm ta. Unë mendoj që për gjithë ju mëngjesi i nesërm do vi me shkëlqimin në një faqe të re, që gjithçka mund të ndodhë. Besoj që nuk duhet ta humbisni këtë avantazh, qëndroni gjithmonë me mendje të hapur. Krijimi i mendjeve të hapura është sfida e shekullit tonë. Këtë mundson vetëm një gjë, e mundson nxënja dhe dija. Sot është rasti për të sjellë pak optimizëm dhe për të thënë disa të vërteta. Unë karakterizohem si optimist, jam munduar që gjatë periudhës krizës të sjellë optimizëm në vend, natyrisht me një realizëm, me një konsistencë
që e karakterizon rolin e gubernatorit, me një transparencë me median publikun në gjërë, por me një vërtetësi faktësh, por mbi të gjitha është koha për optimizëm. Kriza globale është tema dominuese sot kudo në botë, nuk mund të shpëtojmë asaj. Jemi pjesë e saj. Një temë e cila për asnjë moment ditës nuk mund të shpanget kudo. Por si krizat ashtu dhe suksesi, unë mendoj që janë produkti një gjëje, produkti guximit. Të parat përgjithsisht ndodhin kur guximi bashkohet me paditurinë dhe objektivat e gabuara. Të dyta ndodhin kur guximi udhëhiqet nga dia dhe respekti për ëndrat personale. Kemi dëgjuar gjatë fillimit të krizës zotin Prince të City-t, presidentin, që tha që s'kemi çfarë të bëjmë, tha, në banka tregtare, institucione financiare private do ta hedhin vallën përderisa bie muzika. Megjithatë, kriza pati edhe terror të vet, pati edhe dështime të veta. Por çdo dështim, në mendimin tim, mban një potencial të madh për një fillim të ri deri suksesit. Çdo dështim është një fillim i ri deri suksesit. Më lejoni të sjell një shembull për të ilustruar këtë ide. Tashmë është klishe që ti perceptojmë në universitetet si kullat fildishta, ku profesorët e nderuar të rihiqen larg nga bota e rrëmujshme reale për të debatuar çështje fundamentale të doktrinave. Është normale. Shpesh tronditë të mëdha i kanë përshtatur këto kullat fildishta duke zhvendosur ato drejt nevojave reale, të botës reale. Një shembull i tillë ishte edhe krijimi i shkollës pasuniversitare të biznesit në Universitetin e Harvardit. Kriza e 1907-s, isha betuar sot mos ta përmendsh shumë fjalën krizë, dhe gjithatë jam i detyruar. Identifikoi nevojën për të shtrirë edukimin mbi artin e administrimit edhe në botën e biznesit. Redhimi i shkollës pasuniversitare për diplomantët dhe punonjësit publik ndryshoi totalisht konceptin, duke krijuar programin e parë pas universitar. Më parë kishte qenë undergraduate, u bë postgraduate, master i administrimit biznesit. Për sa më sipër, zgjuarësia është ta shtohësh çdo pasojë të krizës, çdo dështim, si më sipër, si piknisje në një sukses të ri. Prandaj pranoni me guxim sfidat që do të vinë përpara në të ardhmen, ku kryes sfidat do të thoja është vetëm një, të bëhesh i ditur, të bëhesh i nxënë. Për këtë nuk duhet pushuar së lexuari, së marri informacion. Sot, leximi dhe informacioni janë baza e një jete profesionale. Për ata që duan të jenë përgjithsisht të edukuar, ju them që ta mbani mendjen të hapur drejt dijes dhe leximit. Ditën që do të pushoni së lexuari, edukimi juaj do të vjetrohet. Sinqerisht, çdo ditë i thras vetës dhe lë një periudhë të shkurtër kohe për të marr informacion alternativ. Përveç atij që më detyron profesioni. Janë rreth 2000 faqe që ne prezantojmë çdo muaj në Këshillin Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Këto nuk janë vetëm për të lexuar, e thënë me pak humor, janë për të komentuar dhe për të marrë vendime. Megjithatë, për ata që duan të jenë nxënës, të që do të kenë guximin të jetojnë ëndrat e tyre, ju them se shumë gjëra që ju do të mësoni midis jetës dhe suksesit, njëkohësisht janë midis jetës, suksesit dhe dështimit. Dhe sinqerisht, unë i kam provuar ato. Por sinqerisht ju them, gjithkumon kam jam udhëhequr nga një frazë e prindit tim, e babait tim, që më thonte që edhe në periudhën më të vështirë, edhe kur je i rënë, kur je vërtet i dërmuar, je i dezilluzionuar, duhet mbahesh më të mirë. Duhet të punosh më fort, duhet të kesh më shumë shok dhe të shohësh përpara. Shansi nuk vjen shumë herë. Populli thotë zogu vjen një herë kape. Megjithatë, para se të dilni nga sallë me diplomën e re në dorë, bëjni vetes një favor. Shikoni dhe një herë brenda jush. Gjeni shpirtin e pastër dhe idealist studentit
dhe identifikoni objektivit.